Përshëndetje të nderuar me që jemi sërish me madam, sërish në podcastin tem, po sot në podcast i kom dy musafir, të dytë nga Haraqina. Njën e ka emnin Shefqet, tjetër e ka emnin ju këto e njefni. Kjo është Gjelo, it's my home, fitusi, mirë se erdhe djem. Mirë si ju gjejta. Bjemnat nuk ju thashtë si maj men, e vrejtet. Unë e Seferi. Ky Seferia Ibrahimi. Shefqet Ibrahimi, unë e njofë mi që kam pas moderator edhe shumë ka qenë opinionist i mirë në debatet e mia që i bëjsha në TikTok. Gjelën e njifni janë për të njëjtit vend, djem, si kalut rrugës? Mirë. Mirë. Shefqeta ke pas në aksident. Më falni, veç harrova me ju tregu që ambasadori drejtave të burrave o Shefqeti. Mirë se erdhe. Gjelo, si e? Mirë, Antigona, ju si jeni, si po kaloni? Si kalot rrugës? Rrugës pak me shtresë shumë kish kolon, po ja kalun deri jashtë. Ishme pak me vones, ju kërkojnë ndjesë, për vonesën. Ska gjanë. Mirë që erdhe. Mirë si ju kam gjetë. Ekstra për Gorbetit kam marrë direkt në madam. A ke ardhë madam, që dhe më nga kalzu nesën 3? Më kalzu 3 unë, pise kam dalë për emisionit, It's My Home, 4 sezonës. Shumë ka marrit në jetën time gjithë shka. Qka për Kitë pozitivet. Krejt pozitiv. Na ke marrë dhe më thonë mjaltin për... Po, krejt pozitiv, krejt unë e kam marrë mjaltin, ju me kam lonë blejta që tash. Ato blejta në qofë si... A mund është mi këthy bre burë qatë mjaltin a i qyrë? Mujë më vakti me një kusht. Orna. Vend që më pranoni apet me hinë sezonën e 5. Fitus nuk hinë mo, qka deshte me hinë me fitu prapa? Po mujë me bani veç finalistat që kanë fitu me hinë apet një sezon me bani. Okej, ideja po më pelqen. A do të kishte hy Shefqeti një të majhom në herë? Ashtë pak problem. Pse? Qka të them, unë juroj sukses çdo person i cili ashtë ati, por ashtë pak vështirë me lloj njeri, lloj mendime, por me gjithatë si cili e ka atë mendimin e vetë. Unë mendoj se njeriu sot e sheh jetën ndryshe, mirë po mas 30 viteve ketë ndryshe. Ndoshta gaboj dikon, më lëndon dikush, ose e lëndoj dikan, shemull ajo jetë për gjithmonë. Për këtë arsye... E ti e shumë i lëndushëm, sidomos pigrave, lëndosh fort. Po, shikon, në Shqiptari tash të përpara janë shkel nga burrat, e tash po shkel nga... Ashtë shumë çudi. Bota sillet, njëherë kënej, njëherë anejna. Që ke hek me një policë në rrugë, më kalzove diçka në... E ka taksirat veç gratë në alojnë. Nuk e di. Që ka hekën pigrave ti? Une e shoh, do në me shënu dënim për kamionin e punës dhe kërkova, thash më falë, thash, unë jam burë, thash, nuk ke të drejt me më dënu. Tha, unë jam police, thash, po, ama je fejmë. Tha, po, si ka mundësi, thash, unë jam shqiptar, thash, ti e Gjermane, e tjere, ma fali. Mirë, po, ashtë shumë interesant, fejmënat ma kanë shërë, ka orë mas një ore prapë. Qajo e njëta, police? Po. Amo i thash, shiko, thash, unë jam prapë qaj burë, edhe gjithmonë, thash, jemi një burë, thash, e kem një ftire, jemi gjithë sen pozitiv. Tha, okej, tha, po ta fali, thash, na shqiptarët jemi kështu. Po ta fali, për qafoj... Atë ka për qafë? Po s'pa drejt normal, për do në qudita, normal ashtë në orarë punë, nësa ja kupton, po me gjithat është, nuk e di. Qa hekën kë pigrave, a hekën edhe ti që shtë pigrave? Jo, Antigonane nuk heki pigrave, se kam problem. A i men ti edhe It's My Home, thojshë i kam 20 të dashur, as disa thojshë. Me një kohë i kam pas, tikon 13, 14, që tash i kam ba 25. Qaq tu kam... Tash ma shumë janë shtu. Në më thonë janë... Si janë bajnë populizum, ku po shkoj, që ki It's My Home që ka fitu e. Bashkë para 3 ditë vishë ama një marketa gjëtë na. Edhe isha të blejt disa roba, edhe po ma bjena jo. Tha, a jeti Gjelo? Thash po. Tha, për shkak ti e kina shiku, tha, It's My Home 4. Je kanë shumë djallë, i menqur me talentin tanë, me ato, me sprova që i ke ban dhe që ju ke ndimu ati banorve që ju ke ban ushqim. Thash, nuk kanë shas gjën, jo se jem shqiptarë dhe kam një pozitiv me ndimu shqiptarëve, me ju tregu se ka edhe burra që din me ban sigerat. Po veç se s'kan kapacitet me ju ndimu. Se thot unë jam burë, si po thot ki na ina burra. Po femnat ka përparësi ma shumë se mashkulli. Pse? Pse ka, se pi femnës kina lind na. Po?
edhe i du të më konë shumë krenar që na bin këtë jetë femnat. Po ashtu, Shumë bukur. A disa bukur ke folë tash? Shumë bukur. E pse i ke të 20? po në 20 i kam se ato i kam shoqërore. E një veç më takojnë mu. E këto 19 tjera? Këto 19 i kam veç shoqërore. A din këto 19 që ti Po, ke? e din. I ke kallzu? Po, normal, E unë pse jam nuk i drejtë shumë. A duhet më besu këti, shefqet? Kjo jetë është sikur ajo loja e shahut, si cili lunat lëvizjen e vetë. Po thuj ti, Shefketit bëjna një pitje, pse thuj e mbron kralicën? Po, i men, pse mbroni mbretnishën? Shefket, pse mbron ti kralicën ti? Si pas lojës shahit, mëse e përmene shahit, pse mbron kralicën? Shiko, njeriu këtë jetë duhet të jetë pozitiv, do të luan në mënyrë pozitive, në formë shoqërore, e jo në atë qëllim që si ta zon tjetrin me atë. Unë kam respekt, normal si duhet me nderu, kush nuk e nderon një femën, nuk e ka nderu as vetveten, po ata kuptojmë hajgara është hajgare, po megjithatë respekt për secilin, kush e bën një vepër të mirë, e mira ka thonë, unë nuk zgjedh gjeni një ashtë mashkullore apo femërore, po vetëm të jetë fjalë nga zemra, vetëm për zemrat njerëzve. Dhe më thanë, mjafton me qenë i sinqert i bjen kjo më thanë, po, kur flet nga zemra, flet gjithmonë me sinqeritet. Unë e thonë burë, mirë po fjala burë hinë edhe gjinit femërore, vetëm na gjinit mashkullore, po burë dhe thëtë njeriu i stabilizuar. Burë dhe më thanë njeriu i stabilizuar, burë po mu i ka mu konë edhe gruja. Mund me qenë, si tjetë e sinqert, ku është problemi. Dhe më thanë gratë e sinqerta kokën burra, mirë. Ju djem jetoni në diasporë? Unë jetoj në Zvicër. Unë në Gjermani, zonë kufitare, vetëm Gjermani jam. Mirë shumë, e të dy jeni pi Haraqina, keni ardhë për me i kalu fund vitin këto në vendin e juja, po? Edhe një ditit kam e qenë këto në Macedoni, se i Macedoni, se janë një rrethin nga të Shkupin ashtë, e Haraqina, edhe një ditit unë edhe do të marra për të rrugën për Gurbet. Prep në Gurbet, po shkon për vitri atje? Për vitri atje, se s'kam këtu në kërkan heq. A, i ke tanë familjen? Ketë familjen atje. Mirë, të regom ti mu, pi që ke fitu i të mahon, për thu vesh bereqet ki pas, ha? Shumë. Me të vërtet, ja vlen, po më minzë se kam prit të hapet edhe një sezon e pensë, edhe të vinë si misafire, që ju apë këshilla, që duni me vepru, edhe shka kini me arrit njëtën e ju, si dini për qëto. Unë për veti jam i lumëtë, si kam arrit gjithat. Unë kam pas thonë edhe, kër jam kanë mrejna një smajhom, kam thonë unë jam krenar që kam hup, ndoshta kohën e kam hup, amo kam fitu gjithë shka kam dasht. E fitova i s'ma hop 400, që s'ma ka morë me një kur. A ke kontakt me ish banorët, me banorët që i ke pas? E përshëndes special në qofë se na shikon Kastriotin, e kam për zemër, Gjallë Dukat, me qërë kam shumicën kontakt, amo jo si me Kastriotin, apo kuptoj. Kastriotin janë Gjallë Dukat, taman fjallën, taman burë, edhe nuk ta shpërndonë. E me qërë kam pas edhe me Andren disa kontakte, me Gzimi po ashtu, edhe me Kadrien, me Marien, Marcelën, amo jo kështu me thonë non-stop kontakt, ati që të kontaktojnë ti vetit që a banë jetën private, shka veprojnë të ato, na nuk më interesojnë Me ba mu hap një tjetër program i formatit tila, a kështë pranu prap mu izolu 3-4 muaj? Una, me gjithë dëshirë, Po, hiq pa problem. Nuk pas kalan pasoja, faktë. Jo, hiq absolut, ku një farë pasoja. Dikur hina këtu mrejna, kur i shikova cepat ku kam qëndru, mu do ke zemra malë mu ba. Shefqeta, ke përcjell Xhelën kur ka qenë? Unë mendoj që është një gjë me të vërtet pozitive, shkolla e ka atë diturinë e vetë. Mirë po, shembull, si kanë nejtë këto, e na është një lloj shkollës e ekipun me lloj njerit, me mendimet ndryshme, dhe çdo mendim është shkollë për ti. Dhe thot ku gabon ose ku gabojnë i përmisohen mes veti, por apeli jem për ata të cilët janë, të jenë shumë të kujdesshëm, në të mendojnë se mbas 30 vite, shembull, kur ta shifsh vetveten atëherë mund është vetë më u lëndu, vetja më lëndu, të shohin fëmija, edhe jeta ndryshon mas 30 vite, nuk është sikur sot. Tash je i ri, e ke pa këtë mendim, këtë drejtim, mirë po, duhesh që jesh shembullor, thash. Çdo si burri, si femna duhen të jenë shembullore, jo ta lëndojnë tjetrin, por ta këshillojnë. Se njeriu njëherë duhet me pa vetveten. Që sa kohë je jashtë? Pej 2002-shën.
2002 pi bjen 23 vjet. 3 vjet. Që ashtu. Tregom, çfarë dallimi ka atëherë shqiptarët këto treva, Maqedoninë, Kosovë, edhe tash. Si shef ti këta dallimet? A ka dallime? Si ka qenë atëherë dhe si janë tash, si popull? Më herët ka pas ma turp dhe kanë qenë ma qetësuar njerëzit, ma shpirtërorë dhe sot ma të ngutshëm. Nuk janë të ndëgjueshëm. Unë mendoj se çdo kush nuk e sheh vetën, por çdo shok apo shoqë janë shpasqira mes nesh dhe na duhet me ndëgju atë person. Mirë po, nuk janë të ndëgjueshëm njerëzit, po unë prapë uroj sukses çdo kush në t'i qejle sinjtë se ujku na han shumë shpejt. Por duhet më koni përgatit me ditë kush është ujku. Kjo është. Në jetë, në përgjithësi për ne gratë, ujku është burri. E për ju burrat, kush ujku? Gruaja. Shiko, ku delja e cila nuk mendon, ata do të hanë ujku. Ajo që mendon, ajo e din se ujku është ujk. Dhe duhet me di se edhe ujku nga njëherë bëhet në formë të kingjit. E kjo është ajo e cila mendoj. Po, ajo delja ton jetën ruhet që pe hanë ujku, po në fund e hanë çobani, që e ka rujt. Unë mendoj se jem tu jetu me një kohë se po dallohet edhe dijet e mira dhe e keqja, por megjithatë apeli ema që të lexojmë, të qelmi sinjt, mos gjikojmë në mendime, por të pyesmi, nëse na duket dikush negativ, të pyesmi, më fal, kjo fjalë më duk negative, ku është qëllimi i kësaj fjale? Se nëse një fjalë shembull e ndërpres, me atëherë mundet më keq kuptu. Dhe për këtë arsye jemi ma durimtar në biseda, në kontakte e tjere tjere. Para 23 vjetëve, gratë në Maqedoni edhe sot, çfarë dallimi ka? Po, përpara kanë qenë ma shembull nëse shkojmë në atë formë shembull si ka qenë martesa e mëparshme dhe sot shembull rinia në mesveti, përpara kanë qenë ma të besueshme. Mirë po sot nuk besojnë, sikur edhe hoqë të jesh nuk besojnë. Pse se edhe dikun edhe kanë tepruar edhe djemt, por dikun ndoshta kanë tepruar edhe vajzat. Po unë mendoj që sicili duhet me ka mu përgjigj para drejtësisë, shumë duhet me pas kujdes. Unë përshkoj personale, kam dëshirë që të bëhem i mirë që mos ta lëndoj atë të mirin. Se ai lëndohet shumë. Më u bë të mirë, mos me lëndu të mirin. Po të këqit që në lëndojnë njëve? Pa, shiko, i drejti, për me ditë se është i drejt, duhet me ditë se kur e lëndojnë tjetë. Që atëherë je në formë të drejtë, shembull kur të kritikon dikush, e kur nuk të kritikon, duhesh me thonë ka dale. Dikun është problemi të unë se po ma bojnë njerëzit, si them, qefin, e dikun së është në rregull. Unë shumë herë që ditë me njerëzit. Gjelo, a keni gjuti këtë histori? Antigonën e historinë i kam dëgju gjithmonë, po ne po thomë që tash është ma mirë se atëherit. Tash është ma mirë, Ma mirë është tash. Se që kitë drejtat i kanë gratë. Përpara nuk i kanë pas drejtat. Për shembull si nana emi, i ka rrit 6 fëmijë, i ka rrit me gazep të na thojnë. Kënejna ndryshë, thojnë, veç të na me gazep. U ka në 7 zanë një, ka bajt 25 kg në keton, 25 keton. E që tash nuk ka nevoj, femna mi bajt 25 kg se ka ujtin mrejna, i ka kitë kushtet mrejna. Unë që tash jam ma krenar që tash sa atëherit. Atëherit për shembull u bon që kjo që sot atë u bon, a mu bon me t'inzia. Su morë vesh. Dhe më thonë janë bo kretë senet, janë bon kitë senet, po janë bon më sheft. E që tash bon senet janë ashqyqare, i shikojnë a krejt. Po, tash është ma mirë. Për shembull, përpara ka shku dikush në Gurbet, që unë kur kam shku në Gurbet, jam kanë 20 vjetë. Edhe kur kam shku në Gurbet, s'ka pas shumë gurbetçar shqiptarë, në qatë rrethinën tonë ku i na kanë, Po jo, jeni gjenë ma frejera kisha. Tani me kohën, ka ardhur shumica që tash s'ki nevoj me fol gjermanisht, fol shqip, se unë bush me shqiptar. Po. Ku dish që tash e sheh shqiptarin, ku dish e sheh shqiptarin, në fabrikë shqiptarin, në bashkëtell shqiptarin, gjithka shqiptar. Edhe për i thome edhe këti kushin i tem, ki po mendoj se përpara o konë besnikinia, mo jo, nuk ka kanë. Përpara o bon tradhtia, mo nuk u morë vesh. Aha, dhe më thonë, gjithsesi u bo. Gjithsesi u bon. Kë po thotë së bo, ti po thua bo dhe atëherë. Gjithsesi u bon. Numri vogël ka qenë, megjithatë, asot është numri më i madh, por më kujtohet një fjale jote e cila ke pas thonë në televizi,
kam dëshirë, ja kam bërë obligim vetvetes që mos me harru fjalën e mirë kur e ndëgjoj. Për me ditë gruaja mirë se ka burrin e mirë, jepja keq lirit. Jo vetëm burrin, edhe në shoqëni, edhe në gjithçka vlen aja. Ja lëshon konopin, ai vetë lidhet. Vetë lidhet. Po ja shtrëngove konop, ta e ki pa kalin. Trak janë krejt dizgat nalet. Po ja liron dizgat a hec. Ka më ta çu punën tamam. Ja, ma shpejt e bën gabimin, kur t'ja lirojsh. E gabimin ka mu bo, ai që e ka në karakter ka mu A bo. më bëhet me një kohë me vones. Ma me vones, kur e ka shtrëngu më konop, normal. Përgjithsi, unë e kam qef kur vi njerëzit prej jashtë, sepse ata neve na bin një frym tjetër, edhe na bin pak ma shumë tolerancë. Me qenë se jeni shumë gjatë në gurbet. Kur vini këto, a njiheni ala që keni anë shpe, apo tash ka fillu më ftof situata nuk është më njëjtë. Se shumica për një të anku që nuk për ju presin mu, që shu ka imprit për para, nuk është ma ajo dashnia. Po, Antigona, unë po thomë kështu, për para, për shemëll, ka shkuve, për shemëll, unë kam shku në gurbet, ose kanë shku familët e mi, janë konë më herët, kur vinshin për para na u gëzojshmi. Me ta dhonë një bumbo, nuk gëzojshme. E që tash nuk kanë sigur se kite kanë pa që shanë gurbeti, kanë dalë shumica, kite na për gurbet. E qka o gurbeti? Gurbeti janë, me tonë drejtën, unë e disa gëzona, kur vinë këto në vendingje. 3 ditë. Gëzona, si t'i shoqënia në ato, mas 3 ditë apet në kraj me shkuar në gurbet. Kur shkojnë në gurbet, apet më zitna një 3 ditë për vendlingjen, mo tani adaptohuna me ta qejtë. Se adaptohet njëri, se që është më ngjes, i kije regullat. Qone, sot pi thom një shokit, sot nështë e premte, jo më tha gjero, sot nështë e ejte. O, thash i kam hup edhe ditët tonë, sa i gjej ditën edhe ditët, se punon, e din të hanën dhe të prejmë në ki punë, shtunën pushon edhe i din ditët qish janë. Shtunën pushon edhe shka në diskotek. Shtunën unë e shumicën e punoj, Mirë. po në diskotek me tonë drejtën, pise kam dalë pis me i homi, ta jam kanë një herë, ajo. Që në ka ba gjelo djali mirë. Unë e kam thonën se shumë sejnë më kanë dalu is me i homi. Edhe për ju thëmë se ki kushin jem, tha, ma herët, mos nuk ban me arë këtuna, jo. Këtu të kushënit do të me ardhë edhe tep këshillat mira. Sidomos Antigona dhe këtë pozicioni që u kanë Ismailhomit, u kanë për efekt për munge. Dhe me thanë, ti po thu që gurbeti është ma i mira, po ma i ketë, se kuptova. Jo, gurbeti është 50-50, që thëjnë një 50-50. Po mës me pas edhe gjë punën, mës me pas para edhe gjë, janë keq. Ku të shkojsh, janë keq. Për dashnin, apo ju presin njëjtë si për para? Sa i përket tash e denët e vetë në kohët fundit në TikTok, kur i zgjellë shoqënit e mirë, me të vërtet as vetë nuk, për me pa vetë vetën se kush jam, kur dikush më respekton. Shemo dhe marti për me i Gzim Basharicën e përshëndes shumë, i cili ka rezervu hotel, restorant ekstra për ta e në Tarzan. Tjetëri ka organizu qiftelia, i ka thirë grupin e ti, veç me të pa dhe në Tarzan. Tashtë unë edhe vetë vetën nuk e kam pa, po për me pa vetë vetën respekti tjerve, se unë menoj kër e folë fjallën e mirë, si cili i mirë i ashtë obligu me ndëgju fjallën dhe personin e mirë. Por të jemi të drejtë dhe na gurbeqarët, vendlindja është si kur ushqimi, pa ushqim s'mujnë me nejtë. Edhe na, më konë gurbeti, më konë që më konë i mirë, pra vendlindja, të folët që është dashninja familjare e tjere. Por edhe në gurbet jemi të obligum që të jemi para Zvicranve, para Gjermanve, të drejtë, se drejtësia jonë prezenton edhe shtetin tonë. Kur jemi besnik ndaj tyre, dikun duro edhe nëse të bojnë pa drejtësi, duro që ai vetë ka me pasi sa është ora. Kjo është ajo e cila... Aja vlenë me qeni durushëm njetë. Po duhet, tasht e dim krejt kur jemi musliman, ven koha Ramazanit, tasht e kisha edhe një Gjerman, unë ati 11 muj i një mojsha, shko t'i pi duhan, unë po punoj për ti, mirë po kur t'vjen muj i Ramazanit, ti më dimon, a kupton, marrëveshje, duhet me pas vetëm me ide, disa më doj kaj Gjermani, po gjithmonë kam qenë, edhe nëse e shifsha gabim, prap nuk i thojsha që mos more i nati, se thot jash shqiptarët, ai nuk thot për mu personal po kapet në shqiptari. Apelin për gjithë shqiptarët ta, të jemi durimtar për hir të flamurit tonë kombëtar. Deri kur është vija durimi? Deri kur duhet me durum? Pa i shiko,
ai normal që kur e sheh se lëndoheshën në fjali, mirë, po kur e sheh se fillon shembull ngritja e zonit, atëherë gjejnë një mënyrë se si me atë person, e kupton? Por prap duhet me di se jemi shqiptar, mundësisht largoj prej tij. Se hajde kemi shtet, ligje kemi të cilën mundesh me thirr policinë etj, por të mendojsh se edhe në Evropë është edhe një e keqe, provokimi. E ti mos bjerë në provokim, se na në përgjithësi, për fat keq e kem pas, po lut Zotin që të hiqet inati, ngritja e zonit në Evropë, dënohet kjo. Ai të provokon edhe ti del nga vetvetja. Për këtë thon, vetëm duro dhe kaq. Mendoj kështu. Unë po flas çka më kujtohet moment. Ndoshta ka fjalë dhe më të mirë, po s'm kujtohet për fat keq. Au, prapë se prapë do të me u kthy te ajo që durimi është edukohet, nuk lindim me durim na. Na edukojmë prindrit ose jeta na edukon që me qenë të durueshëm. A ke qenë gjithmonë i durueshëm sa e sot? Shiko, goja ime asnjëherë nuk ka fol një fjalë jo shqipe. Baba jem ashtu nuk ka fol. Kushurinë e me, kujshit e me nuk kanë fol. E ta shtrohet pyetja, si të mësohem unë me fol një fjalë që nuk është në shqip. Në fjalorin shqiptar e kuptojmë se si, mirë pa ata të cilët e përdoren atë fjalë jo të fjalorit shqip, unë kërkoj që mos më përdor, se njeriu duhet me mendu me kall një zemër njeriu tash shumë problem. Me prish një shtëpi e ndërton, ama me kall një zemër është problem, se atë zemër veç ai e ka kriju. Çka i gjen ata që kallin zemra? Po, hala nuk e kanë po jetën apo atë rrugën të cilën duhet me pa, se ata hala di se si mi përshkrua ata njerëz, se unë nuk i njoh ata njerëz. Se unë i njoh njerëzit të cilët e kanë drejtimin tem, shembull sportin ose njohuri rreth fejes, ata të cilët janë rrugëve, unë nuk i kam dëgjuar çka mendojnë ato, shembull planet këshia etj. E për me fol për ata, unë duhet më shoqëru me to, atëherë me fol se si planifikojnë ato. Ata ka kallë ndonjë kur zemrën ndonjëherë? Njeriu duhet më gëzu me një anë se ai shka ta kallë zemrën ai nuk i di, nuk e sheh vetveten. Okej. E për këtë arsye gjithmonë jemi madurimtar, se në kohë të fundit njerëzit janë bën më shpirt keq. Nuk po mendojnë, veç e fol dhe kaq. Fjala duhet të mendohet sikur ta merresh një thikë dhe në ta provojsh atë dhem. E nëse ti dhem, atëherë thuj tjetrit. Gjelo ty ata ka kallë zemrën ai kush? Ndikona zemrën mu ma kanë kallë, po e kam sheru. Tash keme na kallëzu kush ta ka kallë. Kush e kanë kallë, që thoj ke njëherë njona ma ke zemra jote, duke ta si atërë smirët vesh kushin e detë. E kështu zemra ime është shumë e fortë. Ndikona, kam përballu çdo sen. Edhe kur kam dash një sen me arrit e kam arrit. Shefqeti po thotë duhet me pas durim, po kallzon që shumë e rëndësishme në jetë është me pas durim. Çka po mendon ti? Po Çka i duhet njeriu për me qenë njeri i mirë? Çka duhet me pas? Njerit për me qenë njeri mirë duhet me pas, sikur tha kushin jam, durimin. Prap durimin. Po, durimin. E bene, të nashti me hek, që me se duru. ka durimin, s'ka kur nisë, na mune s'kam durim dikon e dikon. Po. Jo edhe vetë të dini, kur jam ka nisë me këto, na mrejna nisë me home, për shembull, disha shumë shpejt për kontrole. Se qashtu jam kanë gjak nëzet, kur ato të moshmit të parë që thënë, shqiptarin pa e pështet për muni nuk lufton, amone ish pa më pështet për muni, më ndojsh atë luftoj. Amo nuk i shkon ajo mendimi mirë që e kam bane, po tash ka kalu ajo kohë edhe ina morë me ato të misionit edhe kena kalu mirë, dikon keqe, dikon pa pas të thënë të na edhe mjallët edhe thartësin nuk shkon. Edhe na qashtu kena kalu këto. Shefqet, ti po thume, vërtyte i njeriu të është durimi, vërtet. Por si me mri deri te durimi, si mu bon atë durushëm, apo shek po thot që nuk ka qenë gjithmonë i durushëm. Si pika parë, njeriu edhe një herë përsëris duhet me pa vetvetin. Tash nëse shkojmë pyetja si ta kuptojmë tjetrin, duhet një herë me ndëgju, me pa çfarë mendimi ai ka. E sipas mendimit duhesh edhe mi fol. Mos nuk ban me shembull me fol me një temë të rënd apo me një temë të thellë, sa ai nuk e kupton. Pe marr shembull një bari të dele, respekt edhe për atë.
ai bariu i delëv nuk mundet me di që shembull rreth politikës. Ati foli vetëm ai çka ka njohuri. Dhe për këtë arsye mund me arë një keq kuptim ose keq kuptimin mendimi. Unë e them një fjalë, ai e mendon dhe ai e vendos dhe të gjikon. Por njeriu për këtë arsye duhet të më kon durimtar që më sqaru qëllimin unë deshta kështu. E jo ty çka mendon. E shumë herë fillon konfliktin mes veti për këtë arsye. Çka unë kam mund. Cili është konflikti kryesor në raporte njerëzore? Cili është konflikti kryesor? Çka po mendon ti, cili është ai problematika kryesore? Po unë mendoj Vllaznit nër veti, baxhanak nër veti, gratë nër veti, Ja, burrat. baxhanak të i dojnë atë shumë. Ja, baxhanak të diun që i doni jo, po vetë cili është konflikti kryesor? Thonë drejtën, unë kur kam qenë këtu mrejna, s'kam pas tatuazh, po shkaki kur kam dalë për këtu e kam bën një tatuazh. Edhe e kam bën stash 3 dur. Këto 3 dur janë, një është e vllajt tim, ti vllajin tim e ngjef, se ka qenë këtu. Edhe kjo është vllai im i diti, edhe unë jam këtu. Tash to do me thonë një 3 dur, do me thonë që jena bashkue. Që mos me lëndu një tjetrën, edhe mos munda. Ti po mendon që është familja, domethënë, raportet familjare janë raportet kryesore. Familjane na i kena shumë mirë me vllaznit. Deri sot na ka shku mirë, edhe pse 2 vllaznit i kam të martuar atë ditë. Alhamdulillah, epizodet që ka kënu ala gugutjat e vejshim, ju thonë, dajo për këti vllajt, për ati vllajt, e më Shqiptarët mirë. garant mendon që raportin mes burrit edhe grus në përgjithësi është problemi më i madh. Pse s'po merremi vesh me burrat, na gratë? Unë mendoj se problemi kryesor është në fillim. Në fillim të kuj? Nëse 2-3 duhen me u bashku, duhet me bisedu njëri me tjetrin, shembull, cilët janë kushtet e tua, të cilat i dëshiron. Vajza i prezanton kushtet e veta, një djalë i prezanton kushtet e veta, dhe ajo vajzë duhet me u mati mirë, shembull, a muj këto mi pranu? Një. E dita janë 2 lloj martesa. Martesa e Kosovës dhe martesa e Gurbetit kanë dallim. Nëse mendojmë pse se nuk jam ekspert për këtë punë, meqenëse se ki njohuri më shumë për këtë gjë, se këtu jeton me vllavin, me motrën, nanën, babën e burrit, shembull ana femërore. E tash më e mira çka është vetëm ideja ime se ju keni më shumë njohuri, vajza duhet me shikuar të gjithë a janë të mirë, a kanë shpirt, se vajza duhet me dashur një djalë vetëm çka ka shpirtin e mirë. E jo është i madh, ka miskula. Miskula më e mirë është zemra. Kur ka shpirt, ka dhimbje ndaj tij, i ka të gjitha. E në gurbet jeton vetëm me burrin. E kur ki punë me motër, me shembull, me vllau të burrit, Bashkësi familjare. etj, është ma problem këtu. Por mendimi im është që ajo vajzë mos ta dashuron vetëm burrin, por ne ta shikon edhe familjen e tij, se ajo që ti ka me jetu. Ajo traditë e familjes duhet kjo me pëlqi. E jo shembull mos me pranu dhe mund me fillu konflikti, meqense A ka dashnia kushte? A mundën me thonë? po. Ka. I duhet tjetë dhe për këtë arsye ma vonë kur lindin, por është edhe një problem. Ma vonë nëse prezentojt një problem në qatë marrëveshje nuk ka qenë, çka me bo? Po, nëse dikush nuk i mon premtimet atë çka? Jo. Shembull kushti një femnës është unë nuk du me punu, du me nejtë në shtëpi etj. Mirë po ma vonë shembull Paraqitet nevoja me punu. ose shembull burri i ka 7 apo 10 motra. Një motrë i vdes burri, ajo duhet me ardhur te vllavi i tij. E tash kjo s'ka qenë marrëveshje, çka me bë? Në qësi raste, që është zgjidhet problemi? Po unë jam i thjeshtë, nuk kam shumë njohuri, megjithatë respekt kush ka fjalor apo ka njohuri për çat unë gjithmonë Dhe më thanë kushtet munden me ndërru rrugës. jo. Ja rrugës. Kushtet mund me ndru në bes kohës. Po dhe po, gjatë jetës ndrojnë. Ndrojnë edhe kushtet. Se si cili sot kur të martohet, ose kur ta njoftohet dikan, pa e gënjik dikun nuk ka arsia absolutisht. Burra gruja? Ose gruja ose femna. Pa e Se gënjik. gruja ose femna, Po. okej. Pa e gënjik. Dallojnë mirë. nuk ka ajo nashtë. Se për shembull kur të njoftohen, ose ai djalli ose ajo çika ka me gënjik në fillim. Njoni ka më rrejt pak, ha? Edhe kushtet kanë me dhënë një tjetrit, ma në fund kanë me prish kushtet, njëjtë. Sikur tha Kushërini,
Sot ta japin një fjalë, ama thot kam gabu, se di çka kam fol. Në qasi raste çka do të më bëj? Në qasi raste do të më thonë- divorci zgjidhje. Zgjidhje veç do të më ul me ta mirë edhe mi zgjidhet penjë për penjë të na thojnë. Një penjë të pkut, një penjë të pkut, derisa të vere të penjë i funit, kur të vere të i funit, më ja hep rrugët, ja ndreq autostradën, Shqipni, Kosovë, Maqedoni, Zvicër, diaspor, ka të mush me quhe. A është divorci zgjidhje? A ban me folune? Po, si s'ban me fol ti për çfarë Vetëm punë kena fol, thirrna. Sa i përket kësaj teme, më mi thonë, duhet pa tjetër me morë një mendim nga feja, me qenë se kur është në pyetje zgjidhje e një problemi, çdo kënd duhet me që me morat zgjidhje. Në fej është kështu. Shejtani gëzohet kur ndahen dy persona. Burri ose gruaja më konë të mëshëm, o i gru, mos ta gëzojmë shejtanin. Shlojmë penjë ti pak, unë pak dhe të vim dhe baraz. Se unë mendoj drejtësia është barazi. Lëshimi i penjëve njënës anë ose tjetrës, një e dyta. Duhet me ditë se martesa është një ligj hinor. Dhe kush ja tradhton ata, ai do të ketë punë veç me atë. Ai dënon. Dhe e ke pa kur shkon dikon mosafir, shkon i vetëm, nuk ki respekt. A kur shkon me gru, si të mos shqiptari, shumë ka, si them, është një dupull respekt kur shkon me gru. E për këtë arsye duhet më konë shembullor, se sot kem dëshirë më njëherë i nati. Por, si burri, si gruja, duhet me menu një gjë. Unë po du, ase pe marr i nati një grujen time, vallë, a i dhnoj Zotin, se a i rob është i Zotit. Shumë është problem me dënu një rob Zotit. Te na shqiptarët ka qenë dhe është për fat keq, lëndohet gruja shumë. Po ai burri i cili ndahet nga ajo gru, pe marr një shembull para 1500 vetëve. Kushija i kanë thonë nuk je të shku mirë me gru. Nuk ju ka tregu. Nesrit është nda. Si është puna, thë shiko, unë nuk flas për gratë e huja. Edhe, a më kupton? Jo, se kuptova. Një kushi, një njeri nuk ka shku mirë me gruan e vet. Tash një person nuk ka shku mirë, e kanë morë vesh kushia, dhe kanë ditë informacione se nuk kanë shku mirë. Ki person të nesrit e kanë nda atë gru. Dhe kur e kanë pyet si, shiko, unë e thot nuk flas për gratë e huja. Dhe me thonë ajo ma nuk është e jemja Nuk dhe është e nuk foli jemja. ma. Po ashtu edhe disa burra që ndahen, gruaja kështu, ja, nuk ban. Ajo është nënë e fëmijëve, ajo të shikon edhe të rrit fëmijët e to. Edhe gruaja po ashtu duhet me fol mirë për burrin, sa i përket shembull jetës, ndarjes, ajo ka pas planë tjera, burri planë tjera, me kohë kanë ndryshu, ose kanë ndërhinj dikush, se në shqiptari dihet më hin baba, hin kushia, hallat e izja më thohet thash me gjithat. Ose dashnurja. Ose shfaler, ka. Po me Njona, gjithat duhet me pas shumë kujdes se martesa thash është një ligj të cilin me kuptu që ke hin në atë fazën e burrnis. Po ashtu edhe gruaja, e i stop, disa dëshira, jeta është shenja në rrugë. Duhet me ditë ku hinjet dhe ku nuk hinjet. E në martesë janë do punë që i duhet stop. Po prap edhe nëse s'je i martu, më shembull, unë i kundërshtoj ata djemë të cilët kalojnë me vajzat ndryshme. Se duhet me mendu, ti si burr, a ki dëshirë me morë një vajzë që e ka pas dikush? Duhet shumë me mendu. Ma dikur, mas disa viteve, shembull, nuk i ditë kësa jetë se si vjen. Ki më lëndu vetë nga ajo vepër, ajo shansë që ka ardhë. Për këtë arsye, nuk duhet me shfrytzu çdo shansë që të vjen, se nesër vetë ki me pagut shtrenjtë. Mendoj unë kështu, ndoshta ka fjalë më të mirë, po shumë kujtu. Me qenë se jeni në jashtë shtetit edhe jeni njerëz të cilët e runi traditën, e runi gjuhën dhe kulturën, sa është vështirë sot edhe sa po asibiloheni. Mendoj që gjeneratat më herët që kanë shku e kanë rujt edhe gjuhën edhe traditën edhe e kanë rujt gjithçka që kanë marrë prej këtyre vene. A është hala e njëjti sen? Mendoj
si pas mund njëjti sa në ashtë ala. Për shembull, unë i kam dy gjemte vllajt janë me Zvicran, ato e din Shqipën më mirë se unë. Sa interesant. Se kena hub tragjinin, kena mësue pjesë fillimit Shqip. Edhe tash më mirë se unë e folin Shqipën, edhe bile thojnë na, megjithëse e pritin pushimin vinë në Shqipëri ose në Maqedoni ose në Kosovë. Shefqet? Paj, tash të më varet shembull njeriu me shka shoqërohet. Shembull unë më shumë ti kam shoqërit fetar të cilët shkojnë në xhami, respekt edhe për katolik, nuk jam kundra askujt, por unë po flas vetëm për ata shoqëri. Gjithmonë qëllimi jonë që të rrit, mos mi harru traditat tona, të martohen vetëm me një shqiptare, mos të harrojnë vendlindjen tonë. Nëse nuk duket një bukë e vendit tanë e mirë për hir të babës, çdo fëmijë ta bën për hir të babës. Baba është mundu shumë, e din koha se si ka qenë e baballarëve tonë, kanë hek shumë. Edhe në kurbet, po ashtu kanë hek shumë. Ama ai fëmijë 20 vjeçar, ne të mendon për hir të babës tem do të shkojnë vendlindje. A shkon jeta për hir të babës? Abe, duhet me marrë shtetin, mendoj kështu na, se ai fëmijë që rritet atje, shembull lakmon nga vendi huaj edhe e harron vendlindjen. Se plotësisht ndoshta mundesh të kesh drejt, ama prap duhet me menu me thënë hajt shkoj. Dhe njeriu vendlindja është sikur një pije që kur nuk e ke pi. Herën e parë nuk duket mirë, ama me kohë mësohesh, ose kafja. Në fillim nuk duket mirë, a me kohë mësohesh. Edhe vendlindja. A jetohet për hatër të babës? Po thot, Jo, nuk Kushe? jetoj për hatër të babës, unë jetoj për hatrin tem. për hatrin tënd. Për hatrin tem. Babës ja, për shembull se baba jam më bën një ngjere dhe i kushinit të bën një. Unë për veti me babën nuk e kam pas veç babë, po shok e kam pas. Bile thosha në emision kur kam qenë, thosha ti është ai gjallë kur të kisha ardhur këtu na isha kënaqur të bëj më vet. Kur ka ardhur baba Andres, edhe e përshëndes nga zemra, kam menduar se ka ardhur si prindi jem. Edhe s'kam mujt më ndal as lotët kur e kam përqafu se më do kësi prindi jem. Është diçka shumë e... Fëmijët, dhe më Prek, thanë, ju po thani që nuk ka dallim, si përpara si tash, Jo. nuk po asimilohemi. Njerëzit që i kemi në diasporë, nuk po asimilohen. Unë mendoj respekt për ata të cilët bojnë organizime, koncerte, shembull, që me pa fëmijët kombin, me pa dashnin kombëtare, me pa vallëzimin kombëtar dhe kanë me krej ka vendi. Se fëmijët të cilët janë gurbet, na si prind, nëse si prezantojmë të mirat tona, ai si ka me lakmu për vendlindje. Po. Mendoj, ndoshta ka fjalë më të mirë, po unë po flas shka më kujtohet fakt. Po flas për gjenerata në 20 vjeçare, shembull, Po. të rit. A jeni të e pa Big Brother? Unë me thonë drejtën, veç kam del në TikTok. Veç Se ka kështu me rrejt televizorin me shiku drejt për drejt, absolut hiq. Nuk, Shefqet? Them të drejtën tash nuk e di se ndoshta mund më konë një njeri lëndues për ata të cilët janë aty, po megjithatë po them respekt, po unë mendoj se ata duhet me pas një kritik të cilën mos me lënduat, po me këshillu në formë njerëzore, se dallimi nëse kritikon me mledh dhe nëse kritikon me shpirt, nuk janë njëjtë. Edhe mos me pas qëllime shembull shkaku publikut, po vetëm qëllimin, shiko, mos lëndo se është një zot. Atje në shqiptari, shiko, ti e ke pas për shkaku, edi interesi jot ka qenë publik, jo. E kur është mbi interesi i Zotit, këta duhet ta ketë secili, tash nuk piceku me imna, me gjithatë respekt, por ne të kenë shumë kujdes në fjali se ai fëmijë, ajo djalë apo ajo femën e cila është aty e ka një prind. Mos t'ja kalni zemrën babës atij fëmijës që janë aty. Se aty janë si janë shembull të mbyllur, ndodh lodhja, gjumësia, orari etj. Mirë, po na shka vinë pje jashtë, na jemi më të koncentruar, nuk mujna me bon gabimin se sikur e bojnë ata. Ata duhen më kuptuar me zveti se lodhja, të rish me muj aty nuk është edhe lehtë, më me fal njëri me tjetrin, po mos më mënu, e zuna që tu edhe. Tja shkeli tash atë koha ka pikën e dopt. Mirë. Mirë, në përgjithësi në Big Brother i kemi plot rini të cilë po vijnë për diaspore, po marrin pjesë aty edhe flasin shqip edhe e din mentalitetin shqiptar si me qenë mu rrit këto.
Djem unë ju falenderoj që keni qenë pjesë të këtij emisioni. Nga ju. Faleminderit shumë. Respekte edhe vazhdoni me këto emisione se na kënaqni. Për vetë jone ndina krenar që jam ka një My Home 4 edhe me tutje vazhdoni me këto emisione. Faleminderit Xhelo. Shoqet faleminderit. Ju falenderoj shumë, mos harroj mi përshëndet fëmijët e mi, Lorinën, Ailinin, Enisin. Ju dua babi shumë, po ashtu suksese, mos harrojnë për çdo kan. Zoti inshallah ju ndihmon fëmijëve tonë të shkollohen, të edukohen vetëm përpara me suksese. Faleminderit shumë. Faleminderit. Unë zbukurohem te Miliona Estetik, e cila gjendet në fund të rrugës B. Aty mund të merrni të gjitha shërbimet estetike. Normalisht i gjeni në Instagram. Instagramin e keni të afishuar poshtë ekranit televiziv, boneni terminin tuaj edhe boneni të bukura. Deri atëherë ju duheni me qenë të butë me veten, shumë të kujdesshëm me të tjerët. Natën e mirë.